Drejtori i ri i përgjithshëm i policisë shtetit do të ketë transparencë dhe kriterë të bëra publike nga ana juaj. Ne do ja kërkojmë edhe me shkrim si komision. Në lidhje me renditjen e kandidatëve, apo është kandidat, do më thëmë praktikisht drejtori përgjithshëm i policisë shtetit, ai që flitet në çdo media si përfaqësues i sjell nga krimi organizuar. Ne këtu do jemi, do ta ndjekim, se nuk besoj që do bëhet ai që është në kërkim, ata thirrën në intervistë që ta arrestoni të paktën. Se u bë, po u bën disa raste që në vend që t'i gjeni ju këta të kërkuarit, ju gjeni ata ose gjeni njëri tjetrin dhe vrasin. Dhe për ta mbyllur, po dakord, po dakord. E mbylla duke ju kërkuar me qenë se rastisi ditë e sot, më se nuk për u flasë për tritorin tjetër sot në Shkodër, ndërko që ju jeni këtu, bjendar. Pra ju jeni këtu, tritori kërcet Shkodër. Edhe që nuk paradilni dhe ju dhe drejtusit dhe policisë, mirë bëni se riskesh, po paguani për dalë. Ore, riskesh dhe këtu, fatit që pëton, tjetë për policinë e shtetit, ja, urdhro, tritola, tje vrasje këtu, qatë ju dojqefi bëjnë këta. Keni prapë ngjarje. Dhe për të mbyllur, me qenë se fati e deshi që t'ju kishim sot, a keni nevoj për në një amendim me qenë se jeni të ky shteti i ri? Do ketë policia, apo do jetë sovran edhe në pikpamje të ushtrimit detyrave policore, do ketë policinë vete? Pra nëse doni një mbështetje për, apo jo, besoj që dhe kolegët do e japin që të ketë autoritet dhe ky shteti i ri, policia shtetit. Me qenë se nuk ka autoritet në territor, ta ketë të kjo. Këto kisha pyetje shoku Xhamal, pas pak kam konkluzionet. More pyetjet.